Mirë, jemi përsëri bashkë, në këtë moment do ndalemi në një situatë ose temë shumë delikate. Në fakt, ku disa ditë më parë në qytetin e Vlorës, policia ka zbuluar një rast përdhunimi të një vajze e cila ka qenë në një hotel në Vlorë duke darkuar me tre persona, miq të saj, kanë qenë duke festuar lirimin nga burgu të njërit prej tre personave dhe fill pasi kanë përfunduar darkën, këta tre persona e kanë përdhunuar. Një prej gazetareve në Vlorë ka zbuluar rastin, madje ka shtuar se nuk kanë qenë tre persona, por ka qenë dhe një person i katërt. Dhe ky person i katërt dyshohet të jetë djali i një prej pronarëve të një televizioni në Vlorë. Dhe fill pas kësaj, gazetarja është kërcënuar nga babai i djalit, njëkohësisht pronari i televizionit, dhe sigurisht që Unioni i Mediave dhe shumë persona të tjerë kanë reaguar një zëri në mbështetje të saj. Un kam kënaqësi në fakt dhe falenderoj shumë për kohën, duke qenë se e di që e ka të cunguar sidomos sot, gazetaren Vlora Afrovita Hysaj, më falni, Afrovita të përshëndes, shumë faleminderit për kohën tënde. Të lutem, mund të më sqarosh shkurtimisht të gjithën ato që ka ndodhur, çfarë raportove ti dhe si u kërcënove? Atëre, faleminderit njerëz që tash shpjegimin ta e bëjmë shkurtimisht. Dua të saktësoj se sipas asaj që un kam shkruar dhe kam raportuar, është aluduar dhe në fakt i kam shuar faktit se kanë qenë 4 persona dhe jo 3 persona në ambientin e barit, dhe por nuk kam dhënë asnjë detaj dhe asnjë indicie, asnjë inicial në fakt të përmendur se kush është personi i katërt. Sigurisht mediat, portalet në këtë rast kanë përmendur një emër, që është emri i djalit të administratorit të televizionit lokal të Vlorës. E me njëherë pas kësaj, edhe pse e theksoj edhe njëherë nga unë si gazetare, qoftë në portalin që disponoj dhe qoftë për televizionin në cilin punoj, nuk është përmendur emri. Personi dhe emri i publikuar si personi i katërt i përfshirë në këtë ngjarje, i publikuar në disa portale, duket se ka sjell lacarimin dhe të babait të djalit të përmendur, i cili ka telefonuar dhe ka dërguar mesazhe në drejtimin tim me përmbajtje kërcënuese. Nuk kam dashur me sinqeritet të jap zë kësaj situate, mirë po, duket se situata ka agravuar një ditë më vonë, kur ky televizion lokal ka publikuar një lajm për në emrin tim, për figurën time, me fjalë për të denigruar, e di, e kam parë. E kam parë. Dhe situata duke sigur ka... Realisht, më lejo të pyes, je trembur nga kërcënimi, ku një nga fjalët ka qenë jeni gjak me mua, duke njohur, po themi, edhe natyrën e nxehtë që kanë të tilla situata dhe diçka e që realisht mund të të bëjnë. A ke kërkuar ndihmë tek forcat policore, a ke kërkuar ndihmë tek dikush? Po, atëre, ne si gazetarë dhe së dore ti e di mirë se me çfarë përballen gazetarët në përditshmërinë e tyre në raportime, jemi shpesh të sulmuar dhe shpesh në qendër të vëmendjes të parët që sulmohemi. Realisht nuk më ka trembur asnjë mesazh që ka ardhur në të gjithë këtë kohën prej 13 vitesh që unë punoj gazetare, edhe pse kanë qenë, më besoni, të shpeshta mesazhet apo telefonatat. Kam marrë përsipër ta bëj këtë punë dhe unë do vazhdoj ta bëj këtë punë. E sidomos për një rast siç është rasti kaq i ndjeshëm i përdhunimit të një vajze. Por ajo se çfarë më shqetëson dhe nuk edhe mesazhet që kam marrë dhe telefonatat që kam marrë nga ky person nuk më kanë trembur, madje e kam lënë situatën të qetë, kam qenë e qetë në gjithë ato që çfarë ka ndodhur, duke i lënë kohë, kuptoj se është duke gabuar. Edhe për shkak të njohjes që kam me këtë person. Jemi në Vlorë dhe ne njihemi me njëri tjetrin, konsumojmë kafe, konsumojmë biseda me njëri tjetrin. Por ajo se çfarë e ka sjell situatën dhe ka bërë që un pas të reagoj duke i drejtuar edhe instancave të policisë e në këtë rast e më pas edhe të prokurorisë është lajmi i publikuar. Un pranoj që secili të ketë opinionin e tij. Por jo denigrimin në atë lloj forme. Secili është i lirë për të menduar nëse punën që un apo kolegët e mi janë duke bërë e gjykojnë të drejtë, të gabuar dhe sigurisht edhe ne njerëz jemi në fund, por asnjëherë për të prekur në personale me ato fjalë që më besoni unë dhe vetë nuk e kam lexuar deri në fund atë tekst.
Kjo ka sjell sigurisht reagimin tim dhe po jam drejtuar instancave të shtetit, të jenë ata të paktën të kenë dieni për atë që është duke ndodhur. Jam shumë falënderuese dhe dua ta theksoj këtë dhe shumë mirënjohëse për secilin koleg të kryeqytetit, të rrethëve të tjera që kanë reaguar dhe më kanë mbështetur, më kanë telefonuar pafund njerëz. Nuk e prisja për hir të vërtetës dhe nuk doja që nuk dua që të viktimizohem në këtë gjë. Gazetarët, edhe për rastin konkret për cilin jemi duke e ndjekur dhe jemi edhe tashmë në ambientin e spitalit për përdhunimin e kësaj 26 vjeçares, janë kërcënuar dhe gazetarët e tjerë, janë telefonuar dhe gazetarët e tjerë që të ishin dorë nga trajtimi i këtij lajmi, të mos përmendnin se kush është i përfshirë në këtë lajm dhe këtu flas nuk e përfshi vetëm dhe nuk flas vetëm për administratorin e këtij televizioni lokal. Edhe personat e tjerë kanë telefonuar sigurisht. Ne i kemi praktik të punës të përditshme, telefonatat dhe mesazhet që marrim. Kam edhe tre pyetje se e di që të duhet të largohesh. E para, si ka reaguar familja jote? A janë dhirë ata të trembur, të kërcënuar, të kanë dhënë ndonjë këshill? Për të vërtetë, familja ime se di fare se çfarë ka ndodhur. Në paktën prindrit nuk e din. Dhe nuk duaj që nuk shikojnë shumë televizion, janë pak të shkëputur në këtë gjë, deri tani kanë mbajtur larg kësaj dhe shpresoj që të rrinë larg kësaj që ka ndodhur. Përveç kësaj, të lutem, mund të më shpjegosh pak a një nga fjalët që thuhet është që ke refuzuar të punosh në televizionin e tyre, a mendon se kanë diçka personale për faktin e marrëdhënieve të punës apo zero? Nuk di ta them. Më beso sinqerisht nuk di ta them. Un kam pas raporte shumë korrekte edhe me zotin Deliaj, kam pas me sinqeritet raporte kolegësh edhe miqësie deri diku se ne e thash konsumojmë kohë me njëri tjetrin, të gjithë si kolegë, si gazetar, si korespondent të qytetit Vlorës. Nuk di ta them se kjo ka lidhje, por nuk besoj se ka lidhje. Ka qenë një fjali që u ka ardhur për ta shkruajtur, e kanë shkruajtur. Afrovita, duke qenë se ti e ke ndjekur si ngjarje dhe e ke publikuar dhe ke pasur guximin në fakt të japësh detaje për të lutem, më shpjegon pak se çfarë ka ndodhur realisht me 26 vjeçaren dhe a dyshohet që mund të jetë kërcënuar dhe ajo duke qenë se ka ndryshuar pak dëshminë në spital, po ma thuaj që nga fillesa, të lutem. Atëherë, më qënë nga filimin, unë duat të them edhe falemderit edhe policisë Vlorës njërë, se janë ata që ne kanë dhënë indicjen edhe në të tjerëve gazetarëve për të trajtuar të gjithë këtë situatë, qoftë në komunikatën e parë që kanë publikuar, që ka qenë ajo e theksuar dhe cituar nga ata si një rast që kjo vajzë është nxitur, është detyruar të përdor lëndë narkotike, drogra, dhe më pas është abuzuar seksualisht me të me dhunë. I referohem komunikatës të policisë. Ka qenë kjo komunikat që ka bërë që ne të tjerë dhe gazetarët të meremi dhe ta trajtojmë si rast. Vajza, nuk e di se sa herë janë të ndryshuar dëshmitë, e nuk e di nëse është sakt që vajza është tërhequr nga dëshmia e saj, nuk më rezulton në fakt që t'jetë tërhequr vajza nga dëshmia e saj, pasi me zëdhe me figurë vajza pranon që është abuzuar me të. Të paktën në një prej intervistave dhe një prej takimeve që edhe vetë kam pasur me vajzën. Ditën që vajzët që është marrë dëshmia në datën 24, jo, më falë, në datën 23, ditën që vajzët që është marrë dëshmia nga brenda ambjendeve të spitalit ku ajo gjendej, unë e kam takuar vajzën personalisht. Jam lirshëm, jam futur në ambjendet e reanimacionit dhe jam munduar të komunikoj me vajzën dhe pse ishte se pa mundur që me vajzën të flitej, nuk reagonte, nuk fliste, tunste vetëm kokën dhe konfirmonte me sy, apo të shikonte në fakt e të shorientuar, e të shoroditur, e shokuar, dhe nuk e di se si në atë gjendje kësaj vajze ishte marrë deklarata, dhe kjo vajzë pas ka deklaruar që ka shkuar me dëshirë. Betet e dyshim si situatë, me gjitha të gjendja fatmirësisht edhe falë trajtimit që është bërë mediatikisht nga gjithë televizionet, po merë më në fund një vëmëndi atë që duhet a kështë marë që në fillim, në fakt, dhe edhe aktualisht jemi duke pritur, në fakt, së ministrin të mbëri pranë ambjendeve të spitalit, ku vajza është rikthyer në spital, për t'ju nënshtruar ekspertizës, se nuk e di pse nuk ka ndodhur ekspertiza më parë, por presim dhe shpresojmë shumë që të zbardhet dhe të dalë gjithë e vërtetë. A janë ndërmarrë masa për tre personat të paktën, jo katër sa që janë përmendur, por për tre të tjerët? Atëre, duhet të theksoj që
edhe personi i katërt është i përfshirë. Në komunikatën që policia ka publikuar mbrëmjen e kaluar në orë të pasdites, në fakt, deklaron se ka edhe një person tjetër të përfshirë, por që është një person i katërt, ashtu sikurse unë më herët kam deklaruar, që nuk ka shkuar në dhomë, por ka qenë prezent vetëm gjatë momentit që kanë qenë të ulur në ambientin e barit. E ka konfirmuar edhe policia këtë për pjesëmarrjen e një personi të katërt. Tre personat, të cilët dy prej të cilëve janë arrestuar tashmë dhe një tjetër është shpallur në kërkim, janë njohur sot me masën e arrestit që gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë dhe ka lënë arrest me burg. Pra, personat janë tashmë dy të arrestuar dhe një në kërkim. Afrovita, përveç faktit që do të jetë ministri i brendshëm zoti Tauland Balla në ambientet e spitalit, më the, apo jo? A ka hapa të tjerë ligjor që do të bëhen dhe vetë personalisht si do ta ndjekësh çështjen? Kjo është e fundit dhe të falenderoj. Hapat ligjor tashmë janë në dorë të drejtësisë. Unë bëra atë që më takon dhe që mendova se duhet bëja, kam denoncuar rastin, kam kallëzuar sigurisht kërcënimin e bërë ndaj personit, e faktuar sigurisht me mesazhe me telefonata. Të veproj drejtësia. Të falenderoj shumë. Edhe turoj suksese në punën tënde dhe uroj që të zgjidhet sa më shpejt dhe të vazhdosh po me të njëjtin guxim në fakt edhe në vijim. Faleminderit shumë. Unë shpresoj vetëm ajo shpresë që të zgjidhet është asaj vajze të pambrojtur, më besoni të pambrojtur, ti japin drejtësi asaj. Pastaj pjesa e jon e gazetarëve ne jemi mësuar. Faleminderit shumë, edhe punë të mbar. Faleminderit ju.